fatkeqësisht nuk kemi një produkt për basket akoma. U bë një tentativë ditën e fundit, siç besoj dhe ju jeni ndjeni, sepse e kam vënë që është reflektuar në media, një negociat dhe një diskutim me ekspertët e ODIR-it dhe ekspertët e Komisionit të Reformës Zgjedhore, ku natyrisht ekspertët tanë paraqitën një serë propozimesh duke u bazuar atë rekomandimet e ODIR-it, por që nuk gjetën dakordsi dhe palët akoma ndahen disa gjëra themelore që në fakt janë gjëra që më shumë nxiten nga interesat politike sesa janë pjesë e rekomandimeve të ODIR-it. Pra duhet ta kuptojmë. Pra 2-3 çështje që ato që kanë deklaruar shpesh opozita nuk janë rekomandime të ODIR-it, por janë interesa të tyre politike, përmbjetesën e tyre politike, kështu që është një gjë që bëhet dhe më e vështirë për të negociuar. Domethënë Komisioni i Kontrollit të Reformës Zgjedhore ka përfunduar me 21 mars se përfundon afati punës dhe nuk do të ketë më zgjatje të afat. Problemi i zgjatjes mund të bëhet edhe zgjatje formale, por nuk duket se ka ndonjë interes për aq kohë sa u bë mbi 2 vjet që ky komision funksionon, nuk është në kushtet për të nxjerrë një produkt. Zgjatja do të ishte më vend kur palët kishin gjetur apo ishin drejt progresit dhe donin dhe pak kohë, dhe gjë që do ishte normale, por me ç'duket nuk do të ketë një produkt. Dhe këto kushte, secila palë në një farë mënyrë do të dalë me reflektimet e saj në lidhje me rekomandimet e ODIR-it. Dhe nëse do të ketë një format tjetër për të negociuar në një kohë të arsyeshme, sepse edhe ligji zgjedhor ka një kohë të arsyeshme kur duhet miratuar dhe normalisht brenda këtij sesioni parlamentar, atëherë do të mbetet për të parë ndryshe, pastaj Shqipëria do të shkojë në zgjedhje me këtë kohë që ka dhe kjo është gjë më normale. Kam një pyetje kurse përket pikave që janë më me interes në politikë edhe publik. Keni bërë një pyetje shpesh në të gjitha bletet online të komisionit, grupeve të interesit. Me vendimin e gjykatës kushtetuese për Hersin, a janë të hapura listat? Gjykata kushtetuese nuk e ka shfuqizuar Hersin per se, pra konceptin e Hersit, por sot që flasim Hersi është zero, ose nuk ka Hers. Nëse do të qëndroj ligji kështu si ç'është, listat mund të interpretohen si kur janë të hapura plotësisht. Por koncepti ligjor i Hersit mbetet aty. Nëse do të ketë diskutime, mund të vendoset një herës tjetër pa prekur hapjen e listave, por që të jetë një herës që balancon edhe atë që thotë gjykata kushtetuese, megjithëse modeli përgjithsisht i ndjekin shumë vende europiane është që listat e hapura kanë dhe një prag të brendshëm. Pra, siç kanë prag partitë politike, kanë dhe kandidatët brenda partive politike sepse ti kandidon nën siklin e partisë politike. Megjithatë, kjo nuk e pengon mbajtjen e zgjedhjeve edhe kështu siç është, duke interpretuar ato si të hapura plotësisht. Ju gjeni një formulë se si mund të funksionojë pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka një mërat që mund të interpretohet më pas nëse do ja lini KQZ-s në dorë për çështjen e shpërndarjes së mandateve. A duhet të vi pasi është një interpretim sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që në momentin që bëhet shpërndarja e mandateve, partitë politike duhet të nisë një shkresë ku i thonë që një pjesë e listës duhet të jetë mbyllur ose një pjesë e listës duhet të jetë hapur. Jo, siç është në ligjin zgjedhor sot ne të gjithë listën e kandidatëve i nështrojnë votimet para pëlqyës. Pra nuk është ajo dispozita kushtetuese që thoshte jo më pak se 2/3, pasi në kodin zgjedhor kjo është rregulluar. Pra e ka tejkaluar dispozitën kushtetuese, pasi dispozita kushtetuese që e tillë që ligji zgjedhor duhet reflektonte jo më pak se 2/3. Praktikisht ligji zgjedhor reflektoi 100% votimin para pëlqyës, por me mekanizmin korrigjues të Hersit. Nëse s'do të ketë Hers, atëherë do të mbeten të hapura plotësisht. A është kjo zgjidhja dur në kushtet e këtij sistemi? Nuk di ta them, unë nuk besoj se. Unë kam thënë me kohë që do një mekanizëm balancues lista e hapur, pra e mirë është që të ketë një herës, sepse aty nuk konkuron vetëm individi, konkuron dhe partia politike dhe ti merr dividendin e partisë politike. Ndryshe pa atë që donin partitë politike, çdo zgjedhës të dilte me emrin e tij, mos kishte organizatë politike dhe të ishte një sistem i çuditshëm, majoritar do të quaja, me lista shumë emrore ku se cili kandidot me emrin e ti, pamarsisht se qëfar force politike profesion. Në propozimet e partijës që se njësën pak në të bëra publike me ekspertët e forcëve politike, por edhe të ODIR-it, thoni që vota emigrantëve duhet bërt me post dhe duhet shpëndat në qarashit ku ato kanë pas banimin e fundit. A të bëtë e mundur vota emigrantëve në zilë 2025 edhe nëse do kërë 10.000 prej tyre që janë regjistruar? Nëse ka vullnet politik, pa tjetër ishë në mundur, pasi sot që flasim kemi 16-17.000 të regjistruar, ka mundësi të regjistruajnë të tjerë, ne kemi lënë një afat KQZ-s në këtë projektonin, që brënda jo më vonë se 90 ditë
të marë, të regjistroj kush ka interes të votoj, dhe pastaj të ndjerë procedurat që përgjithsisht e ka gjithë bota, që është votimi në përmjet postës dhe logaritja në qarkun të cilit ata kanë pas vendbanimin e fundit. Kjo i mban të lidhur edhe me zhvillimet qoftë lokale, qoftë kombëtare të politikës dhe mendoj që është i zgjidhje e balancuar, e bazuar në shumë praktika dhe edhe ekspertizë të dirit nuk e shef me problem, pavarësisht se nuk ka rekomandim. Duhet kuptojmë, nuk ka rekomandim për votën e diasporës, ka vende që kanë votën e diasporës, ka vende që se kanë. Kjo është çështje zgjedhje, politika shqiptare zgjodhi që ta ketë, por nuk pati konsensusin e nevojshëm për metodologjinë. Nëse nuk do të kemi prap konsensusin e nevojshëm për metodologjinë, fatkeqësisht diaspora nuk do të votojë. Apo ka kundërshtim për sa përket politizimit të administratës publike dhe në çdo raport ndërkombëtar edhe nënvizohet ky fakt që administrata publike të shpërdoret nga partia në pushtet. A duhet që ndroj edhe në këto zgjedhje administrata zgjedhore në këto mënyrë si është apo ju do doni që të bjoni edhe me atë marrëveshjen e 5 qershorit? Jo, sot si çështë është komisioner politik, pra partitë çojnë njerëzit e tyre. Rekomendimi kryesor i Odirit ka qenë depolitizimi, departizimi i administratës zgjedhore. Por sigurohesh këtë do një pull profesionistësh që ne kemi propozuar profesionistësh. Njerëz të trajnuar për zgjedhjet, kemi propozuar një pull njerëzish të cilët trajnohen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe zgjidhen në mënyrë rastësore, nuk propozohen nga partitë. Pra ka një pull 10.000, 5.000, 20.000, themi qytetarë shqiptar, të cilët mund të zgjidhen në mënyrë rastësore dhe të alokohen në qendra votimit brenda bashkisë ku ata jetojnë apo punojnë për të qenë e mundur edhe afërsia gjeografike po dhe njohja me terrenin, sepse do të ishte e vështirë për një qytetar nga Tirana të shkonte në Tropoj apo në Konispol dhe të ishte komisioner zgjedhor në një vend që mbas edhe s'ka shkelur fare. Kështu që në këtë pikpamje, eksperienca më e mirë dhe për të siguruar që ky proces funksionon është për të futur kategoritë edhe të detyrueshme. Dhe kush janë këto? Aty çdo qytetar shqiptar ka drejt të jetë komisioner. Të gjitha partitë politike, nëse kanë qytetar, të nxisin të aplikojnë për të qenë komisioner të trajnuar. Pra nuk i pengon kjo dhe njerëzit që mund të kenë bindje opozitare të futen në një proces trajnimi të hapur, të certifikohen si komisioner, por të emërohen dhe të çkarkohen vetëm nga KGZ-ja. Ndërkohë, për t'i dhënë garanci procesit, sepse duhet rreth 15-20.000 qytetar shqiptar dhe nuk është një vlerë e vogël, pra nuk është një numër i vogël shtetasi. Për ta garantuar që skema funksionon, ne kemi vënë disa kategori të detyrueshme që të kryejnë trajnim dhe ta kenë si detyrë tjetër civile ndaj këtij vendi, që janë në punë si civil, që normalisht janë të depolitizuar, punonjësit e arsimit, dhoma e avokatëve, dhoma notërisë dhe çdo shtetas tjetër që dëshiron. Pse e them këtë? Sepse e di që edhe ju edhe të tjerë mendojnë o administratë publike, për si e garanton skemën? Si garanton skema që komisionerët paraqiten në ditën e votimit? Vetëm njerëzit që janë, ka një interes të ruajnë vendin e punës, një, të bëjnë karrierë në administratë shtetërore dhe të mos bojkotojnë komisionin zgjedhore, janë garanci. Ndryshe, sistemi ekspozohet në situata ku nuk do të kemi komisioner për, dhe kjo është një reformë pasaj që do të cilte problematika të mëdha, ndryshe le të rrim pasaj si që jemi me sistemin e politik. Pra, qëllimi është që të krijohet një trup e pavarur nga partitë, pavarësisht nga bindjet, se këtu thonë ky është socialist, ky është demokrat, por njerëzit kanë bindjet e tyre, nuk i pengon. E rëndësishme, pavarësia e një individi nuk përcaktohet nga bindjet e tij, përcaktohet kush e emëron, kush e shkarkon dhe ku jep llogari. Do thotë, emërohet nga KGZ-ja në mënyrë rastësore, me short, shkarkohet nga KGZ-ja dhe sjep llogaritë e partitë. Kjo është garancia e vetme. Nuk ka garanci tjetër sepse njerëzit kanë bindje të caktuara politike, siç mang dot ato. Bënëre të platforma juaj, pakën në propozimet, ka të bëjë me prekin e një dekriminalizimi. Qëka kërkoni të shkoni nga dekriminalizimi, përse përket kandidatëve? Jo, nuk është kërkesa jonë, është kërkesa Odirit, sepse Odiri ka një kërkesë që është shkruar dhe është shkruar zeza mbi të bardhë që personat që nuk janë dënuar me një vendim të formës prerë, nuk mund të përjashtosh nga kandidimi. Nëse ka konsensus politik, mirë, ne kemi vajt pak më tutje, sepse ligji jonë i dekriminalizimit është ligj unik në lojnë e ti, e kemi thënë, shkel shumë të drejta të njëriut, kjo është e vërteta, sepse njerëzit presupozohen të fajshëm dhe pasi kanë kryer dënimin,
ku ndërkohë ju e dini shumë mirë që në botë kandidon kushdo, madje njerëz që janë duke vojtur dënimin ose në masa përkohshme dhe kandidojnë. Odiri e kërkon këtë, qofse ka konsensus, do bëhet. Qofse nuk është e përgatitur klasa politike ta adresojë këtë temë, ne do të vazhdojmë prapë ta kemi këtë cen nga pikpamja standarde, por nuk do ta ndryshojmë linjën. Është më shumë pra ata kandidatë që janë të dënuar dhe dëbuar nga vendet e BE-s. Po, pra ato dispozita që e ka ligji për dekriminalizim. Kjo nuk është detyrë, në fakt, të them të drejtën, kjo është çështje që zgjidhet tek ligji për dekriminalizimin, jo tek ligji zgjedhor. Megjithatë, të thash, nëse ka konsensus, adresohet. Nëse nuk është e bindur klasa politike, fatkeqësisht ai standard asnjëherë s'do të plotësohet. Ka patur një kërkesë nga Lëvizin Basha për të ndryshuar sistemin, edhe madje ka qenë nga kushtet e saj. Partia Socialiste është e hapur tash për të ndryshuar sistemin në një ditë përpara zgjedhjeve. Po pse duhet ndryshoj sistemi? Se kërkesa vjen thjesht nga një interes politik i një partie dhe një njeriu. Pra nuk është se ka një opinion të shoqërisë shqiptare, apo ka një konsensus mbarkombëtar, apo kryen studime për modele të ndryshme që nuk bën të mundur qeverisjen normale të këtij vendi, bën të pamundur formimin e qeverive, nuk ka stabilitet politik se sistemet vetëm kështu ndryshojnë. Ktu është kërkesa e një partie e cila do të mbijetojë në kushtet e reja politike. Dhe do që të hap të bëjë një sistem proporcional kombëtar për të zgjedhur vetë, udhëzuese 2-3 individ. Pyetja shtrohet, dakord, ti vjen me këtë propozim që është radikal për interesat e tua. Kjo është çështje pasaj kompromisi politik, se kjo të mund kërkojë edhe ndryshim kushtetute. Pra në këtë pikpamje, kjo do një konsensus më të gjerë. Që nga kjo pikpamje nuk ka as rekomandim, sistemet janë sovraniteti vendeve, këtu është negociat e mirëfillt politike, do të thotë, kur vjen me propozim, edhe do të bësh kompromis duke ofruar diçka. Çfarë mbetet për të ofruar? Kjo mbetet çështje e negociatave. Ai jeni ofruar ju Partisë Demokratike të Lëvizin Bashës për primin për në si kusht për ndryshuar sistemin? S'mund komentoj, por sistemi proporcional kombëtar, pse them s'mund komentoj? Se sistemi është gjë jo aq e thjeshtë për të diskutuar kështu si çështje dëshirash. Sistemi është si dizajni kryesor i një godine që duhet ta mendosh mirë kur e bën, se nuk e ndryshon, nuk i lëviz më kolonat e betonit sa herë do të duash ti. Çfarë do të them me këtë? Sistemi duhet të adresojë përfaqësim më të mirë, që sistemi proporcional rajonal e ka për sa i përket krahinave, kulturave të ndryshme, religjioneve të ndryshme, se Shqipëria është një vend që ka disa religjione. Nga ana tjetër, sistemi do dhe stabilitet në qeverisje, do të krijojë një shumicë të garantuar. Shpesh sistemet proporcionale kombëtare krijojnë qeverisje të fragmentuar. Dhe ju e dini që historia botërore nëpërmjet sistemeve proporcionale kombëtare ka dhe shembuj ekstrem, siç është rasti i nazizmit që erdhi në fuqi me votë, nuk erdhi me puç. Do të thotë që prandaj bota në sistemet proporcionale do një maturim të caktuar të shoqërisë demokratike të tillë që mund të adresojë nevojat që kërkon koha, por njëkohësisht krijon dhe mundësitë në një mbarvajtje në qeverisje. Për shumë shikoni ekstremet e djatha në Hollandë apo vende tjera, kanë pamundura. Sot Hollanda ka 5 muaj që ka zhvilluar zgjedhje, 6 muaj nuk ka një qeveri. Pra, për shkak të sistemit proporcional kombëtar, po marr disa shembuj. Pra, duhet të them që duhet parë në shumë drejtime. Nuk është çështje që më intereson mua kështu dhe pastaj nuk ka rëndësi se çfarë produkti jep për vendin. Mendoj që sistemi aktual është një sistem shumë i mirë. A ka nevojë të kalibrohet më mirë? Hajde, po të kjoj doj diskutim të gjerë të ftohtë, jo me qënë se unë kam zgjedhje para, si do mbijetoj politikisht, të gjej një skem për të rështuar forcën time taktikisht, për të mbijetuar politikisht. Po zgjidhur me që komisione të reformës të bëja dhe grupi parlamentar dhe grupi parlamentar demokratë të PSD-s ka rënë dakord në parim për një grup pune për reforma. A do të diskutohen këto propozimet tuaja, por dhe propozimi që mund sillin demokratët në këtë grup pune përsa përket kodit të ri elektoral? Çdo dialog është i mirëpritur. Shpresojmë qoftë se ka do të ketë grupe pune për të dialoguar ligjet që kërkojnë shumicë cilësuar dhe që normalizojnë jetën politike në kuvend, edhe ligji zgjedhor mund të jetë një pjesë e legjislacionit i cili mund të diskutohet në një formë gjithëpërfshirëse. Pra jo vetëm ky grup, por të gjithë aktorët politik që janë në kuvendin e Shqipërisë kanë gjithë të drejtën e tyre për të dëgjuar, për të kontribuar me qëllim gjetjen e një konsensusi për të bërë të votat, sepse sot kemi vetëm Partia Socialiste nuk i ka 84 votat për të kaluar në mënyrë njëanshme kodin zgjedhor. Kështu që në këtë pikpamje ne do synojmë konsensus. Nëse i gjejmë,
do të realizojmë një ndryshim në kodin zgjedhor. Nëse se gjejmë ligjin fuqi, është normal, është ligj i certifikuar, ligj shumë i mirë dhe Shqipëria do të shkojë zgjedhje me këtë ligj zgjedhor. Kur flasim për këtë grup punë, për të kaluar për këtë reformë zgjedhore, a pritet të diskutohen në këtë grup mes PS-s dhe PD-s edhe ligji të reformës së drejtësisë? Nuk di të jetë pjesë e objektit të diskutimit dhe nuk e di pse hidhet kjo. Sepse ja nisëm me 84 vota dhe kërkojnë konsensus. Çdo ligj me 84 vota normal që të kërkoj konsensus, por nuk ka një iniciativë për ndryshimet e ligjeve në drejtësi, përveç se atyre në bashkëpunim me të gjithë partnerët ndërkombëtar, të cilët kanë qenë ata që e kanë shtyr, kanë bashkëpunuar vazhdimisht me politikën shqiptare dhe nuk besoj se do të ketë iniciativë të njëanshme nga forcat e caktuara politike apo politika shqiptare të mblidhet dhe pa interesin e aktorëve ndërkombëtar të përfshirë në këtë reformë të bëjnë ndryshime njashme. Kështu që besoj këto më shumë janë të karakterit spekulativ dhe unë besoj ka shumë ligje tjera që kanë nevojë për konsensus, siç mund të jetë amnistia, siç mund të jenë ligje të tjera nesër për mirëqeverisjen e vendit që intereson gjithë shqiptarëve dhe besoj ky grup pune nëse do të dojë të punojë ka një brum shumë të mirë për të bërë gjëra të mira mbas një klime jo normale që ka kaluar parlamenti shqiptar. Mbasi përfundoni punën komisionit, mund t'ju shohim te kjo grup pune juve? Pyetja në kohën dhe vendin e duhur.